pas shumë më dyshjesh, edhe këtu në Porto Channel kemi filluar fushatën. Sot hapet fushata e Porto Channel. Sigurisht që ne do të prezantojmë kandidatët tanë, mund të kishim marrë dhe sjell këtu në sken shumë, sepse ata janë të shumët, por jemi mjaftuar me një katërshe modeste, me që roli dhe vlera e portokallis është e njohur në të gjithë Shqipërinë. Ftoj kandidatët në skenë! E pra, po pra, na pra, ja pra, më në fund, ne sot po hapim fushatën tonë elektorale, fushatën e fitore së Portokallis! Përkushtim, 8 vjet pun të palodhur që ta bëjmë qytetarin më të lumtur. Ne i kemi qi, i kemi qi. I kemi qindra spektakle mbi supe. Ne kemi bërë muajt i kemi bërë vitë. Ditët i kemi bërë orë me fjallë orë. I kemi bërë orë. Dhe orët i kemi bërë mirë se keni ardhi, e? Por dhe mirë se da keni gjetur. Unë, Dimitra, që kam qënë gjithmonë e djaft, kam vajtur aq djaftas sa pasaj dola majtas. Sepse ne për të mirën e komunitetit kemi përdorur fjalët 12.112.112 fjalë. Ne kemi thënë 76.356 edhe 9 presje. Sepse ne kemi përdorur 2.379 pika cuditse. Por ne kemi thënë edhe plot 182 mirë mbrëma edhe natën e mirë. Ftoj elektoratin që të uli gjakrat. Ne do të vazhdojmë sot hapjen e fushatës. Dua t'ju them që edhe pasaj pune kaq të madhe, prap kundërshtarët do t'na akuzojnë se ne gjasme nuk pas kërkësh kemi bërë aq sa duhet për publikun. Po kjo nuk është e vërtet, sepse ne kemi rritur cilësinë e jetës e qytetarve tanë, vetëm për të mirën tuaj, ne kemi thënë plot 2356 herë fjallën lulishte. Kemi thënë plot 7632 herë fjallën barë. Kemi thënë plot 765 herë fjallën kanal. 869 herë kemi thënë fjallën ujrat e zeza. Kemi thënë banjo publike. Vera. Gjashiluli, po, na bani futboli.
Tani, fushat e fut, e fut, e futja po, po, po ne, nuk bëjmë fusha, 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 ne, ne bëjmë fushat, fushat, fushat me fjallë, fushat, fushat i bëjmë atat tjetë, da vjen kejta si, ne nuk bëjmë fusha, fusha, ne bëjmë fush. Lali luli, lali luli, na bani fut futbali. Ja pra, po pra, e pra, na pra. Shikoni një fëmi që nuk një gjallë si fëmi, sepse s'ka fush futboli ku të lozi. Në fakt, shpirti vogël, ne kemi thënë 225 herë fjallën Park Lojrash. Dhe fush futboli. Shumë prekse, ha? Mësjej të të në dhe të rëfa, mësjej! Zemra e vogël, ajo qam për fushën e futbolit që të mungon ty voglush. Unë nuk e rruj hiq për fushë futbolit! Unë luj për gjësë mra për shkallë! Fenerë! Ne jemi për qytetarët. Ne nuk jemi si ata ka, si ata kandidatët e tjerë. Po, po, ne nuk bëjmë po, nuk bëjmë po politikë. Po, ne bëjmë vetëm por, vetëm por, portokalli bëjmë. Pra, po pra, na pra. Një minutë se merë një mesajë, në falë një pak. A, po, të uroj për ditëlindjen e Edrës, u bëftë edhe 100 vjeç të përqafoj Lulzim Basha. Po pra! Edhe 100 vjet tjera me Edrën unë. Po pra! Na akuzojnë se ne nuk kemi projekte për të ardhmen, por ne kemi gati projektin për fjalë të reja në Portokalli. Ne... Faleminderit. Ne do të rrisim nivelin e jetës së qytetarëve duke përmendur çdo javë fjalë të reja si ulje çmimesh. Dhe mbrojtje konsumatorit. Gjithashtu do të përdorim fjalët GDP lart, rritje pagash, lavire bulevardi. Ligj dhe vetëm ligj, jeni legjena! Jo, na vjen kej, do përdojmë fjallë të mira, jo vetëm fjallë të tila, po ne do bëjmë dhe se kjo punë që e ka, po fjallë do jenë vetëm buç me fjallë, buç, edhe kis met me fjallë të kjera, po, se ne jemi, ne bëjmë kulturë këtu, kulturë! Edhe me qëra fjalla, tani duhet të tregoj një parcelet të shkurtër. Kujdes ma uni fort. Kultur! Tani do t'ju tregoj edhe një parcelet tjetër. Edhe kjo është parcelet i shkurtër. Barsaleti tjetër është arsim! Edhe i barsalet fundit shkurtër! Barsaleti fundit i shkurtër! Qytetari! Por, keni më... Por, detajet e programit tonë, ne do t'i tregojmë në javët në vazhdim, dhe tani, ty dhe ati që qesh, dhe të gjithë e juve... Edhe elektoratit! Elektorat, po dhe ti elektoratje! Pa tjetër! Dua t'ju them edhe unë një barcalet, të shkurtër!
Kjo ishte portokallia për sot. More! More!